prapë, 81 drejt fundit. Vjen si njelizimi, njëse trapi goditja, shkonde ndalet në tre këndësh, për jo në rjetë zjadet. Fantastik Arber Jata. Fantastik Arber Jata në atë reagim të ti, në atë zjatje. Super pritje ti. Të pëgjëndale tani. E ndjekim përsëri momentin goditja, igli rapit. Topi devijuar, ndalet në travers. Fantastik Arber Jata. Fluturon në tre këndësh. Nuk është e thjesht, ka bërë maksimumin e ti në limite. Në limite për të mbajtur portën e ti të paprekur. Një goditje gjithashtu mjaftë mirë.